Të premtë në ambientit e medrese sa laudi në Prizren janë zhvilluar garat e kuranit në nivel shkolle, ndërimjet klaseve të një mbëdjeta dhe të dëmbëdjeta të shkollës amë në Prishtin dhe dy paraleleve të ndara fizike të Prizrenit dhe Gjilanit. Në këtë organizim ori pjesë krye imami i Kosovës Vedat Sahiti, i cili në fjallin e ti, tha se medresejt gjithmonë kanë qenë folet të mësimit dhe praktikës e kuranit. Kjo garë është gar e Kur'anit, është gar e lexuesve, e nxënësve tan, të gjitha madreseve, do thot, edhe nga Prizreni, edhe nga Prishtina, edhe nga Gjilani sot do marrin pjesë nxënësit më të dalluar në lezimin, në drejt lezimin e Kur'anit famlart. Me drejse tonë, gjithmonë kanë qenë fole të mësimit të Kur'anit, të lezimit të Kur'anit, dhe jo vetëm, mirë po edhe të praktikës së Kur'anit njëtën tonë, nga që ajo është qëllim dhe sunimi joni që mësimet të Kur'anit famlartë të përjetësojmë në jetën tonë, nga që Kur'ani është liber i sili jetohet e jo vetëm lezohet. Zotë Gjellëshanë hunë u Kur'ani famlartë thëtë, u fi dhe li kefel jetën e fesil mu të nefisun. Pra në këtë pun të mira dhe të mbara, letë garojnë gjithë besimtarët. Dhe me këtë garë, në këtë ditë të madhe, ju për dëshmonin mënyrën më të mirë, se si të garojmë në punë të mbara dhe të hajrit. Kurse drejtori i medreses Alaudin, Fadil Hasani, duke i përgëzuar në zëndësit, poli për rëndësin e mësimit të Kuranit. Të nderuar në zëndës, ledzimi i Kuranit bëhet për tri qëllime kryesore. Spaku një përkufizim, sëse nuk mund të jemi definuast, përfundimtar për këtë çështje asnjëherë, as si as pretendojmë. Lexohet për të për ta mësuar atë. Në anë të parë, se cila krijes njerëzore që beson Zotin Xhelalushan hu edhe beson është i dinit Islam, duhet të mësoj Kur'anin. As sa mundet, as sa din. Ky është qëllimi i parë pse lexohet Kur'ani. E dyta, mësohet për të, sevapë, të ledzu, për të fituar sevapë kur ta mësosh me lexim për të fituar sevap të Allahu xhalleshanu sepse Kurani do të jetë edhe ndërmjetësues për alëzuesin e Kuranit në, në ditën e gjykimit prandaj ai lexohet edhe për të fituar sevap të Allahu xhalleshanu për ibadet përveç namaz por edhe treta mësohet për të studiuar dhe me mësua atë të tjerëve. Sot këtë fjalë të Allahut xhallashanu hu ve xhallaluhu mundohemi që ne të begatohemi nëpërmes një forme të garës së Kuranit, e cila është tani më tradicionale në mëdresën e mesme Laudin e Prishtinë. Gara u zhvillua në tri fusha, në ledzim të Kuranit, pjesë të mësuara për mendësh dhe të gjvedë. Vendin e pa nga kategoria djemve të klaseve të njëmbëdjeta dhe dëmbëdjeta e fituan me dresantet e paraleles së Prishtinës, të dytin e moren Gjilani dhe Prizreni, ndërsa në vendin e tret u radheten Prishtina dhe Gjilani. Sa i përket kategori së vajzave të para dolen me dresantet e Prishtinës, në vendin e dyt u radheten Prishtina dhe Gjilani, kurse në vendin e tret Prizreni dhe Prishtina në së të ndarë në 17 ekipe garuese të cilët u vlerësuan nga juria në krye me krye imamin Vedat Sahiti, antaret Mustaf Hajdari, Ramadan Uka, Ekre Macedonci dhe Hatigje Sadriu.